Ambasador, çfarë pritet për lëvizjen pa viza? Shqipëria dhe Ballkani Perëndimor mbeten të izoluara edhe pse tashmë janë nën minimumin evropian për 100.000 infektime në 15 ditët e fundit. Do të shohim një hapje të zonës Schengen së shpejti? Well, I think this is a it's a very technical process. Mendoj që është një proces tejet teknik dhe çdo dy javë për shembull në Këshill, në Bruksel jepen raportime si është gjendja, takohen shtetet anëtare, bëjnë një vlerësim të situatave përkatëse, kështu që pra vlerësimi, analizimi ndodh çdo dy javë dhe siç e thatë, Shqipëria për momentin është nën atë nivel të përcaktuar për infektime dhe siç e dini ju në fakt në Evropë shifrat janë rritur tashmë. Mendoj që muajt në vijim do t'jenë kritik dhe ndoshta nuk do t'ketë ndryshim gjatë 2-3 muajve në vijim. Because the për arsye se parashikimet në Europë janë sërish jo në atë drejtim që do dëshironim të shihnim. Kështu do të ishte e vështirë që politikë bërësit të merrnin vendim më pas që të hapen për shembull zona Schengen, të rihapet. Natyrisht që qasja pa viza është mbajtur, është ruajtur dhe me qëra fjala në datën 15 dhjetor të këtij viti ne do të kemi edhe do të festojmë 10 dhjetorin e liberalizimit të vizave, shpresojmë që të ketë një aktivitet publik, në rast se do të jetë mundur, dhe më duhet të them që në fakt kjo nuk ka qenë asnjëherë në pikpyetje për Shqipërinë. Është një zgjidhje e përkohshme dhe problem që ka të bëjë me situatën dramatike në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian.